Lëviza vetë vendosin që qeverisje ka fillu jo në një shkallë të madhe, po ka fillu me gjithat me një nepotizum, i cili ka orë aty këtu në shprehje, edhe njerëzit irritohen për i kësaj, sepse nuk e kanë prit nga një lëvizje që e quen vetën si një uragan që e sjell dyshimin, jo vetëm në shtetë, po edhe në kretë shoqërinë. Ka pas, madje edhe kur janë balafaqu me idejën e nepotizmit, qeveritarët tanë, diqysh me një qasje raciste, kanë thonë se këta janë tanët, po janë matë zëtë, janë matë pregaditën profesionalisht, janë matë mirë. Dhe kjo njerëzit po ashtu, si kur i irritonë. Dhe kjo përbindjen teme, që zdo me thonë që endojmë një një mendim edhe me ju edhe me kolegë tjerë, është një loj zbropsje ose një loj, shme thonë, thjesht zbropsje nga politikat e vetëvendosjes një pjesë të qytetarëve të Kosovës, sepse numri prej 200.000 votave është shumë i madhë. Po pajtohem me këtë dallimin, me gjithatë, në rundin e parë, do të thotë, humbja 200.000 votave në raport me zgjedhjet nacionale, është një paralajmërim si pas me, është një alarm. Sepse alarm për subjektin politik që garon të zgjedhje, ani pse janë 11 apo 12 komuna në balotazh, po. Me gjithatë, kjo do me thonë se devizja vetëvendosje nuk, si pas parametrave cilë për shumë, nuk do tjetë partia e parë në të zgjedhje, në një, dhe në ndy, dalimin e zgjedhje lokale dhe nacionale duhet mirët si pas... Mund tjetë edhe e para, varsisht të performancët të balotajët. Mund tjetë thashti pas parametrave të analizave tona, nuk rezultojnë që mund dele e para, sepse në disa komuna diferenca është shumë e marrë, dhe i me 20% me kunder kandidatet, për shambull 27% është në fushkoso dalimi, diferenca në vota. Miret për shambull 2007 që kërë është votu një kosisht, një të nditë, edhe zgjedhjet nacionale edhe zgjedhjet lokale. Diferenca ka qenë me di zgjedhjet nacionale dhe lokale vetëm 7.000 vota. Tek partia demokratika, atër që ka fitu mas shumë t'i pushtet. Ndërkash të këparti tjera, është 1.000 dhe 1.500 vota. Diferenca zgjedhje nacionale, zgjedhje lokale, sepse, thash, dhe po e përseris, votusi është po aj, vizionet politike, subjekteve politike jonë po ato, kështu që mendoj se mas mirëti ju, përkasisht lidershipi lëvizjeve vendosje, në vend se cilët me një farë triumfalizmi, sepse po cilën dhe të tjerët, po na po flosëm për vetëvendosje në këtë rast, të bo një analizë ku ka dështu. Është këtë qeverisje, mos realizimi pritjeve të qytetarëve, kandidat që si pas analizës të në këtu, edhe të minjat personalisht, vetëvendosja nuk është që kësoj herë me kandidat kredibil edhe të nivellit paka shumë ma të nalë.